Ne jemi rikthyer në studion ton, siç e thash edhe pak më parë, për të folur për tenisin. Në fakt është tema e përgatitur nga Lei Kraja, tenisi, një sport aq i bukur, aq i dashur. Unë jam një prej të apasionuarave pas tenisit, një sport që në Shqipëri është konsideruar gati-gati egzotik dhe i pazakont. Sepse edhe sot vazhdon të mbetet i till, duke qenë se fëmijët kanë më tepër qejf futbollin apo basketbollin apo voleybollin. Është sporti më popullor. Por megjithatë, duket sikur prindrit e rinj modern ka filluar që fëmijët e tyre ti konsiderojnë dhe ti çojnë për të mësuar tenis. Unë kam menduar shpesh për djalin tim, vet luaj, kam mësuar, por për femrat vazhdon të mbetet egzotika apo jo leje. Është bukur, dhe sikur është rritur interesi, do ta flasim sot me presidentin e Federatës së Tenisit, Ferdinand Sulo. Mirë se na ke ardhur këtu në studio, është një kënaqësi. Do të flasim për këtë sport që konsiderohet elitar. Kështu që sa kohë mund ta nisim kështu, pyetjen sa kohë ke që e ke marrë këtë si përmarrje, jo vetëm si pasion, po e ke shënuar edhe në karrierë. Tani si të gjithë, kur bën me fëmijë, interesohen të japin atij drejtimin që mendojnë se është më i mirë, pavarësisht se pasaj dëshirat e tyre ku shkojnë. Unë që të vegjël dy djemtë e mi, i kam çuar në moshën 6 edhe 8 vjeçare, i kam çuar në kurse tenisi, Mbas ajo mendonja unë se do ishte më e mirë, por shumë arsye. E para një herë që është një sport individual, por që edhe tek ne duke qenë se ka qenë i ndaluar dhe pak frekuentoj për vetë kushtet se s'ka as terene. Tenisi ka qenë sport ndaluar si boksi për shumë për jo? Po, po. Ndaluar ka qenë. Nuk ka qenë i luar. Konsideroj si sport borgjes. Borgjes, oke, arsjetime e kute. Duke u parë me atë sy, e bile edhe sot ka akoma tendenca dhe të gjithë thonë që është elitar, është sportit pasur shprej, dhe është shpreje. A është sport elitar, po t'jesht kërkon dëshiren dhe t'jesht vullnetin bi një gjep të majmë? Jo, është sport elitar, sepse... Se shi nga sport të më të paguara në botë, i mjefton të shohë është turnet dhe ata që luaj në tenis, e në padushim Australian Open, për shumë të bëri gjiron e botës, vetëm të bëhet tenis të kushdo. Më kupton, mbasi këtu ke ne, kushtet janë më të favorshme. Më të favorshme që të mësojnë, shumë e vërtetë jemi realist. Sepse kush është i mençur mund ta kapi këtë moment edhe të filloj të servitet edhe ta përfitoj. Ajo është një patent më vete që i hap rrugë fëmijëve dhe të rinjve në shumë drejtime. Qoftë në drejtim të arsimimit të tyre, veç asaj që mëson argëtohet vetë, por ka mundësi që kudo që të jetë do të jesh i preferuar. Në Amerikë shkollat, për shembull, që i kanë si kushte që të ketë një sport. Po, unë e kam patur në shkollë për vetën time. Po, i afrohet. E ke pasur si opsion? Po, e kam patur si opsion dhe e kam bërë. Pavarësisht që tani e kam harruar pak dhe mase do vite kjo të stërvitem ta përmirësojmë me fjedorën, të luajmë pak. Patjetër që po nisem. Kemi nevojë. Sporti bukur, vishemi pak bukur, se ka të bukur të pjesë. Ne vajzave na kërkon, deri me detaje të veshura ashtu si duhet, sepse është një industrim vete. Kemi tani realisht, se ndoshta ne në Shqipëri nuk e përjetojmë dot aq sa duhet. Po tenisi kudo në botë është një industri nga më fitimprurset. Duke patur parasysh që disa prej turneve që organizohen janë nga më ekskluzivet, ku mund të marrin pjesë njerëz të cilët kanë aderuar shumë kohë më parë për biletat apo të themi i përkasin familjeve që nga familja mbretërore e të themi nga ata njerëzit. Përfshi edhe çmimin e biletës. Edhe çmimin e biletës, pra flasim për një sport që është një industri dhe kush është yll në tenis është padyshim yll edhe në biznes, në mod, në figurë publike, pra lidhe një seri faktorës që e bëjnë tenisin shumë të rëndësishëm. Se nuk ishte për të gjithë, se këtë një moment, nuk është sport për të gjithë. Aty më kanë gjelë, fizikisht që... Ska qenë për të gjithë, nuk them të këne akoma, po është e vështirë sepse ka kosto shumë të larta që në pjesën e aksesorve që kanë. Bazë materiale? Veshjet, topa, raketa, trajnimi, fusha. Edhe sot është shtrenjt, edhe një kurs të përshkosh. Pra kjo është arsye, pra është çështja e shtrenjtisë. Ti je të shkosh jashtë, për shembull, të luash një orë tenis,
vetëm fusha do të kushtojë 25 deri në 30 euro. Po, po, po. Ndërkohë që për futboll ne jemi 10 veta që paguajmë 30.000 lekë. Po, sepse lloji edhe i shtrimit të fushës është specifik. Nuk mund të jetë tenis, nuk mund të luash dot në çdo lloj ambienti, nuk mund të luash në asfalt. Nuk mund të luash, pra duhet janë specifike të gjitha format. Ju mendoa se kishte kosto fizike, për shembull, boksierët mund të bëhet dot kushdo. Po, edhe një lloj, që të zhvillohet zyrtare, kuptohet. Do të përdorësh topa të rinj. Do minimumi 1 deri në 2 në ato kanace të imin e 3 do. Ajo kushton gati 8 euro, 10 euro. Edhe vetëm një herë përdoret në një lojë zyrtare. Nuk e përdor dot. Mirë, edhe pse i kushtueshëm po rritet interesi, të rriturit të fëmijët të çdo ditë po aplikojnë si pjesë e jetës. Shiko, kjo është e lidhur edhe me infrastrukturën. Edhe me promocionin që i bëhet. Për shembull, mediat janë më afër futbollit dhe shumë më larg sporteve të tjera, përfshi dhe ne. Megjithatë, duhet edhe ne, se ne na duan vetëm atëherë kur jemi për medalje ose për kupa. Si jemi në fakt me arritjet? Nuk mund të themi se jemi shumë mirë, po në krahasim me që kemi qënë, do më dhëmë duke unisur nga jo infrastrukturë që kemi, nga dhe jo bazë materiale që kanë qënë, ka bërë hapa goxha për para. Ne kemi arritur që të rritet niveli edhe numri i vajzave dhe djemve që luajnë tenis, kanë arritur edhe në renditje botërore. Me një fjalë, një vajza e jonë 16 vjeçare nga Shkodra dhe lojtare dhe ekipit kombëtar ka arritur numrin 229 në botë. Që është e mirë, sigurisht. Ka hyrë në listën e tenisit botëror. Ka hyrë në listën dhe ajo është vetë 16 vjeç. Pavarësisht se tek ne është edhe lojtare kryesore e ekipit kombëtar. Grup mosha kjo është, pak a shumë. Po, që po çdo lëshenjtë që na përfaqëson shumë ti jashtë. Cilat janë ato? Jo, jashtë janë të tjerë që luajnë, por këto përfaqësohen, mund të luash kudo. Mund të luash brenda vendit, mund të luash edhe jashtë, por kur merr pjesë në aktivitete ndërkombëtare, aty rankohesh. Të rritën pikët. Rankohesh, të rritën pikët në varësi të nivelit të fitoreve ose të qoftë edhe humbjet, kur e ke, ti të ruash atë rankim që ke. Me gjitha të, me fitore në vëndet të ndryshme, me kundështar të ndryshme, bëjnë atë që ti të kryosh një farë rankimi. Shkodrën, çdo qytet Shqipëri ka fusha, si situatë e fushave në Shqipëri? Kryesisht, fusha që të thua kompetitive, Tirana ka dy qendra të rëndësishme, me një fjallë. Është qendra kombëtare tenisit, ja kjo që shikojmë, dhe që ka 7 fusha tenisi. Kjo që po më thonë kjo pat më parë, profesor? Po, kjo është. Kjo është. Në çfarë zonë është kjo? Kjo është në qoftë tek bulevardi i ri, në fund të bulevardit të ri. Domethënë do të thëhesh tek shtëpia jo. Shtëpia ime? Kjo është Vina Dinamo e re. Ua, aha. Shumë pranë. Është, nuk e di, është afër duke jo, bulevardi i ri është më afër. Bulevardi i ri e ka afër për 3-4 minuta. Shkodra, për shembull, po them Durrësi, Vlora, Tirana ka 2 fusha, 7 fusha janë këtu. 5 janë tek mbrapa drejtorisë policisë të Tiranës, që kanë qenë gjithmonë, që kanë qenë historikisht. Pastaj janë vetëm fusha e liçenit pastaj edhe ajo është e bashkisë, që ka bashkia. Ka një fushë tek Ismail Qemali, tek Petronini, janë ndërtuar vitet e fundit me po qytetet e tjera, flas qytetet e mëdha. Ja qytetet e tjera është kompleksi i Korçës, që është bërë para 2-3 vjetësh. Është fantastik. Shumë i mirë. Ti ke qenë aty. Dhe janë 4 fusha tenisi, bashkë me ambientet e tjera ndihmëse që kanë. E drejtë. Është në Vlorë janë 2 fusha e gjysmë mund të themi, po janë lungomare, po ato nuk janë në dimensionet e dura. Sepse janë të vogla në fakt në pjesën fundore. Kanë pjesën fundore, kanë ne që luajmë tenis e kuptojmë që ka nevojë pak sepse është të zhvërtetë shumë rigorisht nuk janë shumë të përshtatshme. Megjithatë, për të rinj do të jetë mirë. Ne zakonisht zhvillojmë se kemi interes ta shpërndajmë në të gjithë hapësirat me një fjalë. Aty zhvillojmë turne deri në 12 vjeç. Për moshat U10, U12. Si është organizuar kështu? Ka një federatë, ka kampionate për moshat apo ka vetëm të rinj edhe të rritur? Jo, ka nga të gjithë. Pra para të rinj me gjitha grupmoshat. Shiko, fillojnë nga ajo si thua kategoria rock që quajmë ne, red, orange dhe green, që janë që nga 5-6 vjeç, 7, ka 8, 9 dhe U10, që është
kategoria Europë. Pasaj vin u 12, u 14, u 16, u 18, edhe pasaj vin adultët të rriturit. Plus veteranët janë plus 35. Pa. Profesor, një pyetje së lamë. Jo, jo, ka se është e bukur. Dëgjoj, më pëlqen kur përfshin të gjithë. Talente a kemi, përveç kësaj vajzës që përmendëm që po shkëlqen dhe është vetëm 16 vjeç. Ju nga kemi. Perceptimi juaj, talente, si duket ky brez i ri? Çiko, talente ka. Dhe është shumë kënaqësi të shikosh fëmijët e vegjël sidomos kur luajnë. Se ne i relativizojmë me kohën ku kanë qenë fëmijët e mi, fjala vjen edhe brezat që vijnë tash njëri mbas tjetrit. Ka talente, bile edhe ka pasur, po varet pasaj trajtimi se si bëhet atyre. A, të bëj një pyetje, kush është mosha e durë për të nisur tenisin për një fëmijë? Është 6 vjeç, mosha optimale që ai duhet të filloj, tash i kuptohet, ai mund të fillojë edhe 8, 9, 10, më kuptohet, sa i një varë nga intensiteti i sërvitjes. Po në atë moshë fillon edhe bën ato elemente parë, socializohet dhe mësohet të luaj me shokët dhe aty pasaj specialistët e shikojnë, i kategorizojnë dhe i japin ato prioritetet e tyre. Në... Si zgjidhni trajnerët ose specialistët për trajnuar këto zakonisht, talentet? Këtu tek ne, a si zgjidhin trajnerët talentet? Jo, si zgjidhin trajnerët, dhe me thonë ato që janë të specializuar në këtë push. Po, se keni plot të specializuar me sa lexove dhe me sa pash. Trajnerët zakonisht shikojnë elementet të teknikës, fillojnë që nga shpejtësia, reflekset, si reagon fëmija, pasaj mënyra se si i thith ato që i jep, ai ka shumë... Nuk u kuptuam, trajnerët janë shleqtarë. Jo se federat, si i përzgjidhni ata që trajnojnë ekipet. Për shembull, u 18-ën, u 17-ën. Trajnerët zakonisht janë nuk janë të ndarë si mas kategorive, kryesisht. Më kuptojnë, trajnerët punojnë me fëmijët, punojnë me moshat të ndryshme, dhe ka tjetër loj trajtimi për fëmijët, tjetër kanë për më të rriturit. Edhe ka edhe literaturën, edhe mënyra se si organizojmë në kurset me trajnerët, përshon që nga kualifikimi tyre, deri tek zhvillimi aktivitetet dhe lojtarve që para... përfaqësojnë klubet e tyre në kampionat. Se për futbollin më shumë ka ca shkolla që e bën. Po për tenisin ka certifikimin e nivelit organizuar niveli parë, niveli 2, niveli 3. Ne kemi organizuar nivele këtu, dy nivele të. Jam bërë rreth 3 kurse të nivelit parë, një niveli të dytë që erdhën edhe nga gjithë Ballkani. Dhe këto janë nivele pro apo nuk quhen ende pro? Jo, këto janë nivele profesionale. Profesionale. Ata njihen edhe jashtë, sepse jo njihen, po ata i organizojnë. Ata, okay. Drejtohen nga ata. Kryesisht. Janë me një fjalë ja si vjet ne do të organizojmë një nivel të parë, sepse ai është niveli më masiv që vinë lojtarët që kalojnë dhe nuk vazhdojnë më. Ne me kuptohet me pëlqimin e tyre dhe ne duke parë dhe me një farë perspektive se sa të vlefshëm mund të jenë këtë ashtu, i ftojmë dhe me projekte të ndryshme të Komitetit Olimpik ose të veti të FS, Federatës Botërore të Tenisit, arrim që të krijojmë fonde të tilla. Kampionate amatorësh apo? Jo, jo, ne kemi për shembull trajnerë të nivelit të parë. Janë kurse për trajnerë. Mund zgjasin deri në 12 ditë. Edhe bëhen kurse teorike edhe praktik, interpretim të gjithë atyre që mësojnë. Dua t'ju bëj një pyetje e cila besoj që është halli i çdo njeriu që kërkon të merret me sport elitar. Me financimet si jeni? Arrini të keni sponsora? A ka njerëz tani që e kanë drejtuar interesin e tyre tek ky lloj sporti, tek këto kampionate, tek ta të rinj talentuar të themi? Jo, ne kemi zgjidhur se në vjen kej se na duket vetja si qeraman. Jo, po është e bukur kur ndjesh i vlerësuar dhe kur investohet për këta të rinjë, se nuk është se... Jo, jo, ashtu është, kjo është detyrim shtetëror në ratë të parë, që duhet të krijoj kushtet që fëmijët tanë të kenë mundësi të luajnë, të serviten, dhe nesër pas nesër të arrinë, të japin diçka. Nuk është puna të presim nga federatat apo nga klubet që të nëzjeri në yje dhe pasaj... E drejt, pasaj të fillim dhe ne të financojmë. Gjithsesi ne nga mungesa financimit që kemi pasur, historikisht, unë qendrën tonë kam marë për sipër dhe prandaj kjo është edhe arsye që unë jam
Kryetari Federatës. Jam zgjedhur me një fjalë. President Federatës. Po, s'ka rëndësi. E rëndësishme është. E rëndësishme është që keni bërë për këtë sport të rjetën. Dhe kam vënë në dispozicion të gjithë ambientet me një fjalë duke përshtatur edhe mundësit që janë. Duke vënë salat e konferencave, ku zhvillojmë gjithë aktivitetet të trajnimit, të perfekcionimit dhe të gjithë të huajt që vinë. Njëkohësisht edhe çdo infrastrukturë e përshtatshme për tenisin është në dispozicion të federatës dhe të klubit që ne kemi aty. Kjo është bërë deri tash 4 vjet që ne kishim zero fonde nga shteti, është bërë thjesht vetëm me organizimin tonë dhe kemi arritur të krijojmë një klub simpatik me 4-5 trajnerë që funksionojnë dhe rreth 40-50 fëmijë që stërviten aty me grupe të ndryshme në kohë të ndryshme. Kuptohet, aty ka dhe sporte të tjera, ka dhe fush, futboll, ka dhe fusha, beach volley, ka dhe pishina, ka që të kthehet definitivisht në qendër së sportit. Ajo është për të kompensuar biznesin. Drejt. Ferdinand, unë të falenderoj jashtëzakonisht shumë që ishe sot me ne. Shpresoj që në vazhdim të këtyre emisioneve tona të na sillni disa nga këto talente që kemi këtu pse jo ti promovojmë jo, dhe të kuptojmë. Edhe mund të promovojmë për shembull se fillojnë ja turnet ndërkombëtar, fillojnë tash në prill. Shumë mirë. Janë 6 turne në 6 mujorën e parë me fjalë deri në qershor. Janë 6 turne ndërkombëtar, europian dhe botëror, për moshat nga 12 deri në 18, ku jepet mundësia që të luajnë edhe fëmijët tanë. Një pyetje për ty, ti vetë si president apo si njëri e pasionuar pas tenisit, se nuk mundesh të bëhesh një njëri që investon kaj shumë. Cilin nga këto turnet e rëndësishëm të botës ke mundur të ndjekësh dhe cilin nga këta tenist botëror ke të preferuarin tënë? Unë për shëmbull, më pëlqen Nadal, dhe kam qenë, po, po, nuk e pritë se ti. Unë e dua shumë tenisin, e ndjek shumë. Sigurisht mendoj që Djokovic është absolut, por është pak arrogant, duke qenë absolut. Sigurisht e Federer për mendimin tim është absolut i gjitha kohërave, por kjo është mendimi im dhe ka kthyer një rekord të cilin nuk e ka arritur asnjëri deri më tani. Duke fituar të gjitha dhe më shumë se të gjithë disa nga. Por, dua mendimin tënë, për shumë ti, këke, apo Williams që për mua është një mbretresh. Indikin pasuaj të gjithë ndeshet. Ku ke qënë? Grand Slamet janë, jo, nuk kam shkuar vetë. Nuk e shkuar vetë? Tu, në për këto turnet, në kontar kam shkuar dhe kam parë, po, në këto që Grand Slamet e rëndësishme, me gjithë se kam qenë iftuar. E di, është të vërtet, po. Jo, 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 unë kam qenë iftuar të shkoj edhe në Roland Garros, edhe... Na, ndër e kam. Atë, po, është problemi që punë e Covidit edhe... Ndër e kam i Roland Garros. Po, gjithësësi, për mua ka qenë Federeri, lojtari më simpatik. Ashtu është, i është zakonshëm. I dashur me publikun. I dashur me publikun. E reflekton edhe publikun. Unë jam me prezidentin. Për të gjithra. Unë jam me Djokovicin, falni. Arrogant, më kërë në armë. Po, gjithësësi është një tenist i është zakonshëm, po Federer është absolut. Jo, nuk po flasë më shumë vetëm për cilësit si lojtarë. Se gjithë i kanë ato cilësi, paka shumë, dalimet janë. Nuk janë shumë të dukshme, po është edhe... Është njëri. Po në komplekse parë, me i fjallë. Zoti Ferdinand, shumë faleminderit që ishit me ne sot. Faleminderit dhe juve, që në datë mundësin. Dhe ju presim... Jemi të hapur, të mbështesim, po ne do vim, do luajmë. Do luajmë, do luajmë, do luajmë. Sa i gjera do bëjmë, i kemi vënë në plan, po ja do në gjerë të kohë. Ne jemi nga dishmëri, pavarësisht, prioritet janë fëmijët. Faleminderit. Të nderuar miq, do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të vim në pjesën e tretë, mos u largoni, do të flasim për një ekspozitë shumë të veçantë që është hapur pra galerisë Kod, cila ndodhet në ambientet e Kryeministrisë, që sheh dy artistë së bashku në një këndvështrim shumë interesant. Mos u largoni, rikthehemi pas pak.